e kanë quajtur plumbi magjik për kancerin e prostatës. Një plumb magjik revolucionar që zhdukqeliza tumorale të kancerit ka mundur të trajtoj pacientët që u kishin dhënë vetëm disa javë jetë. 6 nga 10 pacientët me një formë të avancuar të kësaj sëmundjeje janë nënshtruar para një viti këtij trajtimi revolucionar. Terapia përdor një molekul që ngjitet vetë tek qeliza tumorale të prostatës dhe i zhduk ato. Shkencëtarët besojnë se ky trajtim i jashtëzakonshëm mund të ndihmojë edhe për format e tjera të kancerit, si ai trurit, tiroides dhe veshkave. Kanceri i prostatës prek me mira meshkujt çdo vit. Por si do të funksiononte ky trajtim? Trajtimi i ri përdor molekula të njohura si agentët specifik të prostatës. Këto molekula të përshkruara si kalitrojës lëshojnë energjinë nukleare dhe shkatrojnë qeliza tumorale. Shkencëtarët kanë bërë një test tek 30 meshkuj me kancer të prostatës, të cilët ju kishin dhënë vetëm disa javë apo muaj për të jetuar. Rezultatet janë të jashtëzakonshme. Drejtuesi i këtij studimi, profesor Gianini Pegnanelli nga Instituti Europian i Onkologjisë thotë: "Është një arritje mirë dhe rezultatet janë të jashtëzakonshme. Ky është ilaçi më efikas, jo toksik dhe i vërtet. Nëse funksionon në fazat e fundit të kësaj sëmundje, shanset janë të mëdha që të funksionojë më mirë në fazat e hershme. Dhe ky është hapi që duam të ndërmarrim tani." Rezultatet janë prezantuar gjatë konferencës ndërkombëtare të onkologjisë klinike në Kipro.